Klubi i shkrimtarëve Petro Marko zhvilloi në teatrin e qytetit veprimtari përkujtimore për nder të 180 vjetorit të ditëlindjes së shkrimtarit Petro Marko, nderi i kombit. Në këtë veprimtari përkujtimore morën pjesë shkrimtar dhe poet intelektual, miq dhe dashamirës së artit dhe letërsisë, nxënës së shkollave të qytetit dhe zonja Alma Bakiu, drejtoreshe arsimit Vlorë. Veprimtarinë e nderoi me pjesëmarrje kryetari i bashkisë Zoti Dritan Leli, i cili përshëndeti eventin dhe uroi përjetësinë e emrit dhe të veprës së shkrimtarit Petro Marko. Jeni sot në sallën e teatrit Petro Marko. Radh parë duhet falenderoj Mirteza Marën që në atë elegancën e vet për të kërkuar gjëra dhe për të bërë punë, na mbledh sot gjithëve në një ditë ashtu siç ma tha në hyrje, që të përkujtojmë Petro Marko në ditëlindje, sepse Petro Marko është aq i madh sa që duhet i festojmë ditëlindjen dhe ajo ditën që ka ikur. Më pëlqeu shumë slogani që ka zgjedhur dhe ka vendosur në ballë kur Linda kombi ishte në furtunë. U rita unë, kombi ishte në furtunë. I ka unë, kombin e lash në furtunë. Dhe vërtet janë fjalë që duken sikur janë thënë dhe thuhen ditë pas dite, dhe vërtet do ishte shumë mirë që këtë furtunën ta qetësonim kohë pas kohë. Dhe ti tregonim njëri tjetrit këtu nga kjo anë e detit dhe matambjeshkve që ne dim të jemi pranë njëri tjetrit për të gëzuar, për të festuar dhe për të qenë të unifikuar dhe bashk në këtë vigjilje festash, siç është 28 nëntori, ditë flamurit, festa e Vlorës. Histori për bën kurzdo, ka thënë Oscar Wilde, po varet kush e shkruan ata. Dhe Petro Marko është nga më të mëdhenjt shkrues të fjalës në faqe librash dhe që ngelen thesari i madh që brezat kanë dhe do të kenë në vazhdimësi në fëtët e tyre të bibliotekave, në faqet e tyre të librave të mësimit, thesarin e madh dhe pasurin e pafund që Petro Marko na la të gjithëve. I paharuar kujtimi dhe sigurisht gëzuar të gjithëve festat e fundvitit, gëzuar mbi të gjitha festën më të madhe të Vlorës dhe të gjithë shqiptarëve, festën e flamurit, 28 nëntori. Jeta dhe figura krijuese e Petro Markos është biblike. Sakrificat, vuajtjet e përsekutimit e martirizuan atë për sigjalli, edhe Krishtin e kryqëzuan, por ai u bëdjell, u dhërfyes për shpirtrat e njerëzve. U interpretuan poezi nga krimtaria e Petro Markos dhe njëkohësisht në ekran shfaqeshin fotografi nga veprimtaritë e shumta të klubit Petro Marko. Letër Petro Markos. Erdhëm, Petro, në folezën time, bitë tu si pëllumba të barë. Kur i pash, rash në mendime, sa shumë bitë kisha pa i parë. Djegur malit, i prisja të vinin. Brava e derës nga heshtja ndryshku, si vështrimi ngrirë buzdimrit, veçkën nga zjarë male pa fikur. Erdhëm, Petro, erdhën atë ditë, qejt e viteve në sy i bashkuar. Poet, me këngë din t'i zënë miqt, vështrimi tyre deti kaltëruar. Stërkala vezulluse në sytë e mi gëzimi, ngjyra ilberi mbi shkëmbin e egër. Gasupet, shkunda dhe bohën e dimrit, kohës në heshtje i shpalosa fletët. Zonjë, o zonjë zonjëve, labe vogël lugjeve, këmbës bathur suferim, trëndelim në lëndim, loje largë të kuleve, zonjë o zonjë luleve, moj zonjë ze yjeve, bukurizë ze pyjeve, ligjëroje ligje labë, ndëroje shtigje shkabe, brigjeve për te i brengave, zonjë o zonjë këngëve. Zonjë o zonjë akilit,
Dingëllim e buqim shpëtimit. Lija, ligjeron, rrugullis, o rob, nuk ron një arbërit fis. Frym e frymëzim mitrimit, zonjo, zonjo, e rëce kushtrim. Zonjo kapetanëve, motra, firestaneve, ku shështrim o letë dal, me shoqet, rëmbim me val, re, rufe, tiranëve, zonjo partizanëve. Moj zonjë zë qetave, zvar me shqigetave, qetë refuar, vetë gjakosur, nëzore shok të plagosur, bal i barikadave. Rudina Papajani, poete dhe aktor Roland Minga dhe Vladimir Habilaj, korën duar trukitje të merituara, që shi ambitort, ishin zënsit e shkollave nëndjeqare të qytetit që interpretuan aq bukur këngë me motive patriotike.